Shpresa se Enesërmja do të sjell diku tek tuk në një blerës që interesohet për të bler diçka pran tregut industrial, është pritshmëria e vetme që mban gjallë rreth 800 tregtar ambulant pran këtij tregu në Durrës. Blerjet në tregun industrial të paktën në 3 muajt e parë të vitit kanë rënë ndjeshëm e kjo për shumë arsye. Pran dyqanit tim, unë po të them që është shumë dobët. Ka 2-3 muaj që ka rënë goxha, që nga janari. Po nga papunësia vjen. Nga që s'ka punë, s'ka lekë, nuk kam shumë një vit kam, po e shoh që nga viti në vit ka goxha rënje. Mendon që duke shkuar situata e tillë në një të nesërme mund ta mbyllësh si aktivitet? Po, dhe mundet. Edhe mund ta mbylli. S'ka ku shkoj më keq. Përse e të lisonin kështu? Ka bova ki 10 ditë s'ke bo si lek. 5 ditë as si lek. Ka ditë që bo 5.000 lek, bo 3.000 lek, bo hiq. Dhe mon gjithë muaj mund shkoj ke 5-60.000 lek gjire. Unë, këta së përgjithë në time. Për në përgjithësi të regu kara. Tregtarët pohojnë se kjo është periudha më erët që po kalojnë, madje ata që ndrojnë ditë me radhë pa shitur pothuajse asgjë. Ekonomia e dobët, papunësia e rritur janë faktorët kryesorë që mbajnë largë blerësit nga ky treg. Sy është një faktor, ka të bëj taksët, ka të bëj në këto mas pasje e njerëzve, edhe mund të mërëgjim, se është gjeni shumë rëndë. Që të përdi, vetëm me slanë do të që ke përdra, unë jem pensionist, pa fkasë të kjenë tri, punë është vetëm për me likujdu bëshë, se punë tjetë s'ka. Ajo që bie në sy në këto ambiente është fakti se numri i qytetarëve të interesuar për produkte të ndryshme është shumë i ulët. Vetëm gjatë 3 muajve të fundit kanë mbyllur aktivitetin e tyre më shumë se 100 tregtar. Kjo gjë tregohet qartë edhe nga pamjet e sjella, ku 10 reqepen janë të mbyllur.